Bravo! Kështu, të pas dorën, kështu. Bravo! Bravo. Doc është prapashtesë që zakonisht përdoret për dokumentet e krijuara në programin Corel Draw, Excel, Microsoft Word, PowerPoint. Nuk jam shumë i sigurt për këtë pyetje, mendoj se është Microsoft Word. Kam Microsoft Word. Dhe përgjigjja ime përfundimtare është C Microsoft Word. Po pse the nuk jam i sigurt? Nuk jam i sigurt pasi më prishte mendjen ky Corel Draw, po pasi u mendova pak më mirë, mendoj për Microsoft Word. Ka Corel Draw të ngatroj ty, more. Sakt. Pyetja 7. Cila prej këtyre thyesave është më e madhja? 1/10, 1/5, 1/4, 1/3. Përgjigjja ime përfundimtare është D, 1/3. 1/3. Po. Që mos ngatrohemi, ta bëjmë si ai Korçari. Për njërin që kishte probleme në punë, vinte me vonesë me thash, një ditë për ditësh, ai pronari vet i tha, dëgjoj shkurtim 1/4 e rrogës. Pa fjalë, largohu tani. Dhe ju afrua ai që kishte zvendës. Tha, o shefo, po dëgjoj, pa gjuna për kokën tënde, pa qeta marrësh në qafe, pa heo për mendimin tim, bëja 1/2 më mirë, se gjuna. Me 1/4 e kaputën mes, se nuk e kishte idenë se çdo të thoshte 1/4 me 1/2. Me 1/2 ai e goditi më keq. E sakt përgjigja jote. 500 euro. S'kemi përdorur asnjë ndim. Pyetja e 8. Nga ku mund të vrojtohet përmes periskopit? Pushka, tanku, anija kozmike, nëndetësja. Përgjigjja ime përfundimtare është D, nëndetësja. Bravo të qoftë. Pra, përgjigja jote është e saktë, nëndetësja. Gjeti në një nëndetëse të famshme? Atëre një ndecë e cila është imagjinare është nëndecëja Nautilus, e krija për... Jo. Të vërtet po thua? Në Shqipëri, nëndecë e vërtet e famshme që mbahet, nëndecëja 100 e... Se di, nuk e di. E ke parë filmin Ball për Ball? Jo. Që donin ata legendat rusët të na merrnin neve nëndecet, edhe ata marrin narët tanë. E shikon! Qeles do! Do ta kërkoni vlorën admiral, po s'do ta gjeni. Do të shëtisni si huqin për shkëtëtir? Po, kur s'keni për ta... Të kujtoj tani me? E kam parë se... Ndesa 105. Bukur! Pyetja e 9 për Ergin. Në cilin art punojmë një basorelief? Arkitektur, skulptur, piktur, grafik. Basorelief. Një basorelief. Basoreliefin e kam dëgjuar shumë pak herë si term. Po nuk kam kuptuar kurse çfarë është. Ja ku doli si pyetje. Mendoj se duhet të përdor një nga ndihmat. Patjetër. Mendoj të përdor ndihmën e publikut. Ndihmën e publikut. Publiku, përsëri momenti juaj. Gati pulte telekomandën, në këto momente duam një përgjigje të saktë për Ergin në pyetjen e 9. Pyetja është: në cilin art punojmë një basorelief? Arkitektur, skulptur, piktur, grafik. Nëse jeni gati, votimi fillon tani. Skulptur 62%, 14 arkitektur, piktur 12, grafik 12. Me një përqindje shumë... Jo, mos më gjito. Me një përqindje shumë... Mos më gjito. Po prit, ore, s'do përgjigje mu. Prit. Do komentosh? Po, do komentoj. Atere, dukshëm me vendimin e publikut, është dukshëm skulptura mbi zotëron, me 62% të tjerat.
Mendoj se duhet I besoj publikut. Mos u nxito. Unë Gjaxhi Goni prandaj të tha mos u nxito. Ti do t'i besosh publikut? Ndoshta duhet I besoj. Besoj publikut. Po I besoj publikut. Përgjigjja ime përfundimtare është B, skulptor. Të thash dhe të luta që mos I beso publikut, mos u nxito. Të thash. Nuk e. Përse I besove publikut? Sepse publiku, për çfarë arsye I besove publikut? Përgjigja është një ditë, mendoj se do të më ndihmonte. Ndaj besova. Domethënë ti thua se publiku nuk gabon kur? Jo, nuk gabon kur. Jemi njerëz dhe shumë gabojmë. Këtu janë shumë njerëz. Pse shumë njerëz? Të gabojnë kaq shumë njerëz, nuk quhet gabim. Është faj pastaj. E sakt ndihma e publikut. E sakt. Një figurë punuar si skulptur ose gdhëndur me një sipërfaqe të rrafsht. Kjo është informacion për të kuptuar. Dhe vim në pyetjen e 10. Cila prej këtyre shpendëve fluturon? Struci, kakapo, tukani, kivi. Përgjigjja ime përfundimtare është C, tukani. Po pse u nxitove? E njefti tukanin? Po! E njoh. Unë di që fluturon kivi, mërti. Po kivi është kaq I vogël, krati ka shumë të vëqël, nuk si drejtë të fluturoj. Po këtë kakapon e njef? Këtë kakapo nuk e njoh I herë. Më duket se ecë ky. Ngjyra është dhe ecë. Po pse u nxitove, Po heq strucin, Si është ky tukani? Ky tukani, zog I zi, me një sqep të gjatë. Të gjatë sqepin ore. Po. Portokalli. Nuk e njoh, ha? Portokalli dhe zonën e syve ka me të bardha. Edhe sqepi I madh e la të fluturoj, ha? Po ka krah more. Po e trek sqepi përpara, si ka krah? Fluturon ai. S'duhet ishte nxituar. Hajde t'jepi dorën Gjaxhi Gonit, të uroj suksese në mësime. Hajde, në ma dorë. Ja e publiku që të përshëndet. Hajde Gjaxhi Goni. Atere, e shikon që nuk je përgjigjur sakt. Ja, zgjodhe tukanit ti, edhe kjo është ngjyra Jeshile. që do më thonë e pa sakt. Është sakt ore. E sakt! Të nga e sakt! Bravo! Po sa bravo Ergi! Urdo, që ku nga Gjaxhi Goni. Bravo Ergi! Je I gatshëm që të vazhdojmë? Shumë I gatshëm. I gatshëm. Shumë. Atere, pyetja e 11. Çfarë nacionaliteti ishte kozmonauti I parë pas sovjetikëve dhe amerikanëve që fluturoi në gjithësi? Çek, kinez, gjerman, anglez. E kam një ide për këtë pyetje. Dhe kjo është kinez. Këtë e bëj pasi përjashtoi Çekin, Anglinë dhe Gjermaninë. E di që nuk janë. Edhe përgjigjja ime përfundimtare është B, kinez. Publicitet, rikthehemi sërish. Pse nuk preferove të mos nxitoheshe dhe e dyta pasaj të përdore një nga ndihmat? Pse ishe kaq I sigurt që ishte kinez? Atëherë, kam pasur një enciklopedi vetëm totalisht për hapësirën. Dhe aty kam pak a shumë ka lexuar që kozmonauti I pari në një nacionalitet të ndryshëm përveç sovjetikëve dhe amerikanëve ishte një kinez. Unë mendoj se ka qenë një gjerman. Gjermani ka shpikur raketën. Po nuk ka fluturuar në hapësirë deri më sot. S'ka fluturuar as në gjerman? Jo. Ergi, ti je një çun kaq I bukur, po ke dhe një mendje shumë të bukur.
pavarësisht se unë mendova se do shkoje më larg, dhe pavarësisht nga informacioni që ti ke dhe ti bravo të qoftë që futesh në botën e madhe dhe magjike të enciklopedisë dhe lexon se do të shërbejnë kjo lloj kulture të shërbejnë në jetë, në këtë rast përgjigjja jote ishte nxituar dhe e gabuar. Përgjigjja e saktë është një çek. Një dorëfitje të madhe për Ergin, të madhe. Hajde këte nga Xhaxhigoni. Xhaxhigoni të uron sukses dhe fat në jetë. Bësh djalimar. Në pafshim. Faleminderit.